Gjithashtu të ndërëzër, aja që e gjem gjatë, të më thonë, analizës, analizës historike të njerëzët këqi e shojmë se, njerëzët këqi mundohen që me e shenjtru mendimin e tyre për me gjithë hapsirë gjithmonë me ikë pejtë vërtetës atëm. Dhe pësa që të drejtë. Në gjithmonë, në kone, po këthejmë për në kone, Ademit alayhissalam. Kur filloj mundoha e mire për të keqës, simbol i të mire që ishte kosh, Ademit alayhissalam. Simbol i të keqës ishte kosh, Iblisi. Apo, me qka u bo Iblisi i keqë? Tha, ene khajrun minhu. Khalaktani min narin wa khalaktahu min tin. Allahu gjallewala i gjithdishmi, shka në një pika fillon kjo, edhe sa që këto njëjtë, jetë historisë, vazhdimisht. Allahu po i thët Iblisit, Iblisit e din se kjo është Allahu. Dhe po i thët, bërin sejgjë dhe Ademit. Iblisit nuk ishte problem, ashtë hadith sahikë. Ja, sahih, nuk ishte problem, nuk ishte problem Iblisit, ashtë kjo, pejgamber, ja, pa pejgamber, drejt për drejt e kam dëgjuaj. Ska pasi problemat. Pse refuzoi? E përdori logjikën, mendin që Allahu ja dha, mirë po jo për të mirë. E keq përdori logjikën. Për çfarë arsye e keq përdori? Për me mbrojt interesin personal atë. Që kështu ka fillu mentalitetit shive gjithë unë rarduar, gjithë unë shtonë. Kush për i kalzon kuj që ka ma mirë? Parëmëna, Allahu Gjallewala e ka kryu Ademin, dhe Allahu e ka kryu Iblisin, dhe Allahu e ka kryu dheun, dhe baltën, dhe zjarën, dhe ujnë, të gjitha. Nëse Iblisin për i thëtë, Allahu, unë një maj mirë se kjo. Nga se mum ke kryu, e ka parënu, khalek teni, mum ke kryu prej, zjarët, ndërsa këtë e ke kryu për baltës. E mbi qëfar baze ti po gjykon që kjo me mirë se kjo, shpallje s'ki, se me shpallje lopat bërë sejgjde, shpallje s'ki. Domthon, prova s'ki, Iblisi s'ka pas laborator, edhe me pa cëla është me vlë, s'ka pas s'ka, se ka dit, se ka dit këtë punë. E mbi qëfar baze, unë e dijepte, e dijune. Përndaj, qështu ka fillu, qështu ka më vërdu më tutja. Dëmohon, menja jem, s'mu ka mush menja, dëmohon, s'to marrok menja. Ndërsa e sheqe, pranon shumë gjithë tjera, ma të panana, shumë se e që i përifuzon. Shumë! Të ndërëzër, është bënë një studim kove të fundit, me disa njerëz, dëmohon, eminent në botë në shkencës, por që nuk besojnë Zotin. Pse nuk besojnë Zotin? Nga se si pasyne, logika e refuzan, sfranan në pasë Zotin, si pasyne. Pastaj i kanë intervistu në gjëra private. Do më thonë, kur qysh, për shambull, lidhe me besutitën, i kanë gjithë se besojnë gjëra aq palidhje, aq bestytni, apo sa që e shek këtu se realishta lidhe nuk kanë me logikën apo. Nëse po tishtë logika funksionale me standardet veta, po thomë kushtimisht, me që ato kriteri që e ke refuzë Zotin, e shdasht hala ma shumë e refuzë këtë e refuzë. Para me nga për shambull ato, mund në konë profesor, doktore kështu më radhë, dhe besojnë se këndimi një korbi mbi kulm në shtëpisë mjell të keqen dhe tutsën. Friksohet nga kalimi i masës zeza ato për shemb. Friksohet nëse qillon e premte ditë të rëmit, tutet shumë ato. Ekse. Me çfarë bazë? Me çka? Ja më kuptoj se çështja e pranimit dhe refuzimit nuk është mbi bazën e filtrave logjik, po mbi bazën e keqpordrimit të logjikës përmes epshit ato. Dhe thash me Iblisin,
me faraonin, me çështë vazhdimisht njerëzit kanë vazhdu. Përndryshe është e pamundshme. Sikurse kemi si kështu para, me u përdor logjika e shëndosh si duhet, e zhveshur nga ndikimi i epshit dhe në fund me e refuzu shpallën, e pamundshme. Andaj shikoni çka thonë njerëz të mençur, më thuajza. Por në këta njerëz që po flas për ta, unë tash Allah që do për ta, ishin njerëz të cilët besonin në idhuj. Unë vendoste, sikur se thot Omeri radhiyallahu ta'ala anhu, vendosim një ëmbëlsir natën. Ëmbëlsir, hallve, të na që kam ata kanë zi hallve. Po tira hallve. Edhe tan natën hallvia ka qenë formuar në formën e idhullit. Tan natën e ka ky mençmi, ky mençuri e ka adhuru hallvën, ëmbëlsirën. Në sabah ka hongër. Pasë kërë ka arë shpallja, shiko sot meqëm kanë qenë. Në që ka tash, a kanë drejt këta me shqitmen, ti me këtë besudi, ti me këtë anomalitës. Kërë vje shpallja, nga se u aprish të rezit e epshit, qëfarë thënë apë? Allah o thotë surën Bekara, në jetë një qëtë të metë, vë kale lëdhine la ja alemune, لو لا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم نجاني كتابة برشكم مهنيتة في القرآن الله ثبت وقال الذين لا يعلمون ذا ثنت أتا نقدينة أتا زدين برشكا فلاسم أتا ثن لو لا يكلمنا الله Pse Allah s'na flet neve për ty, do të neve Allah më na folë me këshurë, na po besojme a jopëtëm. Subhanallah. Në ndohet Allahu shpallën e ti, Kur'anën e ti, apo vahjën e ti, fjallën e ti, me ja ekspozu një komisionit njerët me aqëm, të cilët kanë adhru halëve. Apo a shikon? E u te ti në aje, s'paku, le të shfaqët zhët të shohëm na. Qa Gjibril që po fletin me tona, dojnë me e pana. Përshama, qështu ka një përë? Kjo ka qenë kërkesë të tjene logike. Logikisht, na nuk mundëm shikoni të zinë. Malla kjo është paradoks, anomalie pa kuptushma. Ja kanë dorëzu logiken drunit, halvës, cungët. Ja kanë dorëzu logiken, në ndërzu. Ndërsa, kur ka arë shpallë, Allah Gjellewar, i ka thonë, më mëndërson, te kujtoj që në ta falim menë tyja. Ja, e s'ta falë dhe mene. S'lejëm të ti, mina shpërla trunin eve. Na s'lejëm të i kuna? Muhammed e s'asme. Këta tru pastrëtit, thujza, të të meqmit. Na s'lejëm kështu. Allahu që për të shpallë ty, duhet neve me na shpallë njërëme. Ajë duhet me vetë neve, a jeti për pejgamber asjene. Qështë e me që pejgamber para vetë neve? Na di ma mirë kështë për pejgamber. Subhanë Allah. Pastaj, a është kja për shtasme për kohën të nësë është? Së mund të Allah kështu me në që neve këtu punë. Të përna vetë neve. A ju për shtatë, a mund një me bo këtë punë? E kështu me rallë. Në emër të inteligencës, ka shumë meqë. Allah qëfar tha? Këdhellike kale ledhine min kablihim, mithle kaulihim. Shikani dhe nërërën. Kështu thanë, ata për atyne, njësi kërse këta. Gjithë shtu për nërën. Qit e kanë keqpërdur arsye në logikën gjithmonë për refuzim në shpallës në favor të epshëve të tyre. Tashabahat qulubuhum. Allahu akbar. Tashabahat qulubuhum. Zemrat e njëjta i kanë këta. Gjajshme i kanë. Që ata njëjtë flasin. A kuptuat ligjin e Allah që përflasë për ta? Kur zemra e thith njëjtën të keqe, s'ko lidhën së në kohë jetën më nevën. S'ko lidhje. Ja, s'ko lidhe zhvillimi asë teknologjia, s'ko lidhe më thaj. E njëjtë është të nuk ko lidhe. Zamra që thithë burimin e shpallës, s'ko lidhe që farkohet jetën. Njëjtë. Përndaj të dhe zërë, kjo ligjë japë këtë përfundim të mrekullushëm për njohin e vetë vetës dhe njohin e njërëve që zhvilluan rëthneve. Përndaj, njëri që është i keqë, e keqë përdur edhe logikën, edhe mendje, gjitha në favor të epshit të tjepën.